Unë as nuk jam konë takim edhe nuk e di çka ka mujtë me rrjedh prej atij takimi. Okej, kam edhe një, do ta inkorporoj pak edhe kolegun tuaj nga kur dikur ishit gazetar në gazetën Express, zotin Halil Matoshi. Urdhëro Matoshi, mbaje telefonin se edhe ti nuk je ti i 60-tave, jo i 90-tave. Atëherë e keni patur me Gajtan e keni patur telefonin. A, po, Se mbaje kështu te, po, sjellën. Po. Afrim, përshëndetje edhe falënderës që na e ke sqaru këtë situatë, sepse e kom lexu edhe reagimin tonë të parë. Muj me thonë që ti je një patriot i vërtet i Kosovës edhe vazhdo, vllachko. Faleminderit shumë, Halil, edhe s'e kom ndërmend m'u nalë. Okej, a ka reagime tjera këtu nga studio? Pranvera, Driton, Prof? Ja. Jo. Të falenderoj shumë, Tovolani, që u lidhe direkt me neve. Kjo është në interes të publikut, pa asnjë diskutim. Faleminderit shumë. Kisha pas qef për raste më të mira më inkuadru, po jo për qësi raste. S'mi len ato rastet e mira Loriku, se ai ka qef ta bëjë emisionin e sportit. Dhe unë e dua sportin shumë, futbollin, sidomos ti e din the special one. Të faleminderit. Faleminderit shumë. Të.